Gjykata e lartë e Bashkimit Europian kanë nxjerr sot një vendim ku 28 vendet e Bllokut kanë të drejtën të refuzojnë të paguajnë përfitime të caktuara ndaj qytetarëve ekonomikisht joaktivë të shteteve anëtare, të cilët përdorin të drejtën për të lëvizur vetëm për të përfituar nga pagesat e mirëqenies së një shteti tjetër. Ky vendim i Gjykatës Europiane të drejtësisë vjen si përgjigje ndaj rastit të një nëne rumune dhe fëmijës së saj, të cilët kërkonin përfitimin azil kërkuesit nga autoritetet në Leipzig të Gjermanisë. Gjykata vendosi se autoritetet gjermane kishin të drejtë të refuzonin kërkesën e saj, dhe se nuk cilësohet si diskriminim mos lejimi për të përfituar nga një ndihmë që jepet vetëm për qytetarët gjermanë. Vendimi është marrë pas pretendimeve të qeverive gjermane dhe asaj britanike, të cilat janë vënë në presion nga BE-i për masat anti-emigracion. Lëvizja e lirë dhe ndikimi i emigracionit në sistemet e mirëqenies është kthyer tashmë në një fushë betejë për politikat kyçe të vendeve europiane, mes një debati intensiv mbi programin e ashtu quajtur benefitet e lëvizjes nga qytetarët e shteteve anëtare të BE-s drejt ekonomive të pasura të Europës. Direktiva e Gjykatës Europiane të Drejtësisë në këtë mënyrë synon parandalimin e lëvizjes së qytetarëve ekonomikisht joaktivë të Bashkimit Europian që të mos përfitojnë nga sistemi i mirëqenies së shtetit anëtar pritës.